në Tiran, nga skajet më të largë tata dhe uton, vinë për të marë pjesë në festivalin folkloristik, ruajtësit e trashëgusit më të mirë të artit ton popullor. Dashuri dhe mirënjohje, miqtë e kryeqytetit shikojnë monumentin e Stalinit të madh. Populli ynë i nderon figurat e mëdha të skaluarës, Naim Frashëri. Fëmijët e tanë janë trashëgusit e denjë të pasurisë artistike popullore. Pjesëmarrësit e festivalit folkloristik tregojnë një interesim të veçantë për ndërtimet e 5-vjeçarit në vendin tonë. Festivali. 2100 pjesëmarrës janë përgatitur të tregojnë talentet e tyre në valle, këngë dhe muzikë. Në stadium ka ardhur udhëheqësi i partisë dhe i popullit ton, shoku Enver Hoxha. Shoku Fatmir Gjata, kryetari Komitetit të Arteve dhe Kulturës, përshëndet pjesëmarrësit në festival. Ai ju uron atyre suksese të mëtejshme për zhvillimin dhe lulëzimin e artit tonë popullor. Folkloristike të gjithë anëve të vendit tonë, që nga Shkreli e Zagoria, nga Devolli e Tropoja, nga Zadrima e Mizeqeja, kanë vetëm një dëshirë, të paraqesin dënjësisht këngën dhe vallën e tyre. Mëse 800 veta përbëjnë korin e festivalit. Ata i këndojnë lavdi partis. Bukur dhe lirike është valja e zyleve, kërcyer nga grupi Tiranës.
arte gjino kastrës i këndoj një udhexit të popullit ton shoku të mverë. Kërcen grupi Dropulli. Fshatarët e rrethit të Dropojës krenohen për vallet e tyre të bukura. Ta pionier të peshkopis, shikohet dëshira e madhe për ta shpur për para artin ton popullor. Valet e Kuksit shprehin burrinë shekullore të popullit tonë. Festivali folkloristik u bën një shprehje gjallë dashurisë të popullit tonë ndaj partisë së shokut të verë, ndaj Bashkimit Sovjetik e Stalinit të madh, flamurtarit të paqes në botë. Yeah.